Kam vendosur ndërprerjen e procedurës së partneritetit publik-privat për aksin Thuman-Kashar. Hapësirën e konsiderueshme fiskale të këtij projekti, qeveria do ta dedikojë në funksion të zbatimit të angazhimeve për paktin e universitetit. Ky ishte një ndër vendimet e saj të para pas marrjes së detyrës si ministre infrastrukturës dhe energjisë, por tashmë që kanë kaluar rreth 2 muaj, nuk dihet ende asgjë për fatin e këtij projekti të rëndësishëm. Ministrja në atë kohë premtoi se ky segment do të ndërtohet dhe parashikohet të përfshihet në projektin për zgjerimin Tiranë-Durrës. Procedura Thuman-Kashar ishte në fazën finale të kalimit në qeveri dhe do të niste më njëherë puna me fondet e subjektit privat. Për ndërtimin e kësaj rruge ishte parashikuar një fond prej 245 milionë eurosh, i cili pas anulimit do t'i kalonte Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë për kampusin universitar, si dhe për rregullime të tjera në jetën universitare dhe në infrastrukturë. Por edhe ky premtim i radhës i ministres Balluku ka mbetur në ajër dhe në buxhet nuk ndryshoi asnjë shifër. Madje edhe gjatë fjalës së mbajtur në parlament në lidhje me fondet e dhëna nga Banka Gjermane për zhvillim, për rikonstruksionin e konvikteve, ministrja Belinda Balluku ka qenë e paqartë me shifrat. Kostot e projektit për rehabilitimin e deri në 9 godina të konvikteve të Universitetit të Tiranës me eficiencë energjetike vlerësohet në shumën totale e 11 milion euro, duke përfshirë dhe të vëshën të cilat do të mbulohen nga KFV-ja si grande, shuma totale 9.26 milion dhe të tre fazave rreth 2.9 milion euro në përmet marveshës aktuale qeveritare. Aksi rrugor Thuman-Kashar do të ndërtoj si pjesë e paketës 1 miliard dolar. Rruga ka një gjatësi 20.8 kilometra, fillon në Thuman të Krujës dhe vazhdon deri në autostradën Tiranë-Durrës.